Ushtrimi 10. 8 vajza, nga të cilat 2 janë motra. Vendose në një rjesht, sa është probabiliteti që motrat të jenë pranë njëra tjetërës. Atëherë, meqense kemi gjithsej 8 vajza, shënojmë A, probabilitetin e ngjarjes që motrat të jenë pranë njëra tjetërës. Duam të gjejmë probabilitetin e kësaj ngjarje. Probabiliteti i ngjarjes është numri i elementëve të ngjarjes A, pra sa mundësi kemi ne që të ndodhë ngjarja A, përmbi numrin e elementëve të hapësirës së rezultateve. Ku hapësira e rezultateve do përbëhet nga të gjitha renditjet e 8 vajzave. Meqense kemi gjithsej 8 vajza, numrin e radhëve apo të renditjeve të 8 elementëve ne kemi quajtur për këmbim. Dhe për këmbimi i n elementëve është i barabartë me n faktorial. Kështu që renditja e 8 vajzave mund të bëhet në 8 faktorial mënyra. Kaq është n-ja e h-s. Të gjejmë sa është numri i elementëve të a-s. Atëherë, motrat janë pranë njëra tjetrës. Kështu që nëse ne do i renditim 8 vajzat, ne mund t'i konsideronim 2 motrat si një element. Kështu që gjithsej do kishim nga 8 vajzat, do i konsideronim më falni si 7 element. Kështu që do kishim renditjen e 7 elementëve nga 7 që janë gjithsej. Renditja e 7 elementëve nga 7 që janë gjithsej është e barabart me 7 faktorial. Mirë po, ne kemi 2 motra. Në qoftë se kemi vendosur njërën nga motrat të parën, tjetërën të dytën, pra shënojmë me një, njërën nga motrat, motrën tjetërën shënojmë me 2, atërë që motra e parë tjetë e para dhe motra e dytë tjetë e dyta, në renditjen midis tyre, pra mund t'jen këtu, këtu, këtu ose këtu, kemi 7 faktorial mundësi. Mirë po mund të ndodhë dhe tjetra, rasti tjetër që motra e dytë të jetë e parë dhe tjetra njështë të vi pas saj. Pra do kemi dhe 7 faktorial të tjera mundësi për këtë renditje. Kështu që gjithsej, në gjarja A do përmbaj 7 faktorial plus 7 faktorial mundësi ndodhje. Përmbim në nëhës që e kemi 8 faktorial. 7 faktorial plus 7 faktorial bëjnë 2 her 7 faktorial. 8 faktorialis bërthehet si 8 her 7 faktorial. Duke thjeshtuar 7 faktorialin me 7 faktorialin, probabiliteti na mbetet 2 të tejtat, dhe me qënë se edhe kjo thjeshtohet me 2, probabiliteti që 2 motrat të jenë pranë njëra tjetrës është i barabartë me 1 të katërtat.